Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushterak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, moti ka qenë me këllime dhe brendësira në shtim në orët e mesditës. Brendësirat u pasuan nga rreshtje shiu, të herpashershme me intensitet të ulët. Në orët e mbrëmjes, rreshtjet e shiut prekën të gjithë territorin, ndërsa në ulësirën perëndimore dhe në vijën bregdetare, rreshtjet kanë qenë heraherës me intensitet mesatar në formën e shtrëngata dhe afat shkurtër. Përgjatë relieve malore, kemi patur prezencë të rreshtjeve të dobta të dëborës. Ndërsa në akset rrugore, kryesisht në zonat malore, kemi patur prezencë edhe të ngricave. Ndërsa era ka frymë me drejtim kryesor nga kuadrati jugut me shpejtësim mesatare 8 metra për sekond, dhe përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era ka fituar shpejtësi deri në 12 metra për sekond, duke bërë që vajzimi në Adriatik edhe jonë të jeti forcës 1 deri në 2 bal. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga minus 4 deri 9 gradë Celsius, në zonat e ulta nga minus 1 deri 16 gradë dhe në bregdet nga 3 deri 15 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së hënë, Shqipëria do të ndikohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, moti parashikohet i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit dhe me vranësira të pakta dhe kalimtare. Ndërsa era do të frymë me drejtim kryesor nga kuadrati i veriut me shpejtësi mesatare 8 metra për sekond, por herëherës përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitojë shpejtësi deri në 14 metra për sekond, duke bërë që vajzimi në Adriatik edhe jonë të jetë sërish i fortës 1 deri në 2 bal. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 5 deri 10 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 1 deri 18 gradë dhe në bregdet nga 3 deri 18 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit për ditën e nesërm, ai do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet të jetë kryesisht i kthjellët dhe me vranësira kalimtare. Përsa i përket kontinentit evropian, ishët britanik, vendet skandinave, Franca, gjithashtu dhe Europa Lindore do të ndikohen nga kushte atmosferike të paqëndrueshme. Moti aty parashikohet të jetë me vranësira, me rreshtje shiu me intensitet mesatar dhe lokalisht deri të lartë, ndërsa në relievet malore pritet rreshtje dëbore heraherës deri të dendura. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të kontinentit, ku ndikimi i masave ajrore të qëndrueshme do të sjellë më të kthjellët me vranësira kalimtare. Tu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.